Shumë biznese mendojnë se dukshmëria është zgjidhja ndaj problemeve të tyre. Por në realitet, kjo dukshmëri pa menaxhim thjesht bëhet më tepër zhurmë. Biznesi vërtet mund të shfaqet në Google me reklama dhe postime shumë profesionale, por kjo nuk garanton domosdoshmërisht rezultat. Sepse pa menaxhim, dukshmëria nuk drejton asgjëkundi. Klienti mund të hyjë në biznesin tënd dhe të shohë atë që ka për të ofruar, por hapat e tij nuk orientohen dhe eventualisht interesi i klientit do humbasë. Gabimi që bëhet këtu është të mendosh se dukshmëria mjafton për të patur rezultat. Por në marketing funksional, ajo që e bën diferencën është menaxhimi konkret i procesit. Dhe kjo është arsyeja pse ekziston sistemi SMO 360 gradë. Ky sistem nuk merret vetëm me rritjen e dukshmërisë së biznesit, por me menaxhimin e kësaj dukshmërie. Çdo përmbajtje ka rolin e vet, çdo kanal ka një funksion të caktuar dhe çdo veprim lidhet me hapin konkret tjetër të klientit. Në bashkëpunim me Panairin Online, dukshmëria lidhet drejtpërdrejt me informacionin e strukturuar, krijimin e besimit të klientit dhe kthimin e interesit në kontakt real. Pa këtë menaxhim, dukshmëria shpenzohet, por me të, ajo kthehet në rezultat konkret dhe funksional. Nëse biznesi yt është i dukshëm, por ende nuk po gjeneron klient, atëherë problemi nuk qëndron tek mungesa e dukshmërisë prej reklamave. Për të hedhur hapin e radhës, komento poshtë "sistem" nëse do dukshmëri të menaxhuar me SMO 360 gradë, në bashkëpunim me platformën Panairi Online.